Demokratë dhe demokratë, misionar të vërtet të shpresës dhe të ardhmes të Shqipërisë, të mbledhur sot në Tiranë, nga të katër anët e vendit, nga të katër anët e dheut, diaspora dhe kudo që janë shqiptarë. Një përshëndetje për zemër, vëllazërore për të gjithë ju. Të dashur miq, e erdhë gjatë sinatë e dimrit, plot dhimbje sakrifica të pamerituara, ka qenë për opozitën dhe për Shqipërinë, kanë qenë për opozitën dhe Shqipërinë 11 vitet e fundit të rilindjes së Edirat. Asnjë shqiptar përveç hajdutëve dhe trafikantëve të rilindjes nuk ka shpëtuar pa marrë plagë në trupin dhe shpirtin, të paktën një plagë nga dekada e Edi Rams, dekada e zbrazjes së Shqipërisë. Këto plagë do mbetën për jetë, shenja ndi ata që i psuar. Për shumë e shumë familje, kjo plagë ka qenë një familjar që sot do ishte gjallë nëse korrupsioni rilindjes nuk do kishte përlar ilaçet e tyre jetike. Kjo plagë do dëmtoj të rjetën shëndetin e 27% të fëmijëve shqiptarë që janë të keq ushqyrë, më keq se ata të Ruandës. Kjo plagë do shoqëroj gjithmonë 15 vjeçarë të sotëm të Shqipërisë që si pas PISA-s për shkak të rënimit të arsimit kanë zbritur në fundin e botës për mendimin e tyre krijues. Kjo plagë për qindra e mira qytetarë ishte një prone grabitur ose e shembur padrejtësisht, linçim politik nga puna, ishte një biznes apo firmë falimentuar ku kishin investuar mundin, djersen e të gjithë jetës tyre. Është ajo plagë që sot kanë të rritë, që me gjithë mundin sakrificat e tyre nuk mund të sigurojnë asë një garsonere si fole për të filluar jetër e tyre. Kjo plagë është e madhe sa deti për Shqipërinë, që shef vetën të zbrazur dhe boshatisur në 8 vite nga mbi një milion bi dhe bia të saj. Këto 11 vite të gjithë shqiptarë përveç rinasve janë dërmuar. Ky dërmim u ka vra shpresën, u ka shuar çdo ëndër për Shqipërinë, dhe me të drejtë, sepse si mund të kultivohet shpresa kur nuk siguron dot ilaçet për të shpëtuar fëmin apo prindin e smur, kur të duhen 109 vite për të blerë në Tiranë një apartament, kur nuk siguron dot tre vakte ditore ushqimi për fëmin tënd. Prandaj, shpëtimi vetëm mbetet largimi masiv nga Shqipëria. Por, si që thot populli ynë, e keqja nuk ka fund. Shqipërisë sot i ka noset një kërcënim akoma më egzistencial në vazhdim, sepse 83% e shqiptarve që kanë mbetur duan të ikin. Pra, gjendemi përballë një katastrofe egzistenciale. Miqtë e mi, spastrimi etnik i butë i Shqipërisë po ndodh, sepse Edi Rama vendosi në Shqipëri kushtet e llogaritshme për dëbimin e butë masiv të shqiptarëve nga vendi tyre. Të dashur miq, ne shqiptarët jemi një popull i vjetër europian, por duhet thënë se kemi patur dhe kemi armiq racist ndaj kombit, po aq të egër sa që ishin nazistët ndaj hebrejve.
nën dekada më parë, Vaso Çubilloviç shkruan të tezat e ti të genocidale dhe bini masiri shqiptarve. I bëjë thirje çdo shqiptari të hedhë një sy të famëzi anti-shqiptar, sepse aty do zbuloni një të vërtet shokuse, do shifni se platformet bimit masiv të shqiptarve e Vaso Çubilloviçit dhe regjimi sot të Mjedi Rams ngjasojnë njëra me tjetrën si dy pika ujë. Vaso Çubilloviç propozonte një metodë tinzare për dorimin e shtetit për të anëzirë jetën shqiptarve me taksat larta, me një polici të pashpirtë, me mbyllën e shkollave publike, me gjoba dhe arrestime masive, me shkatrimin e banesave, me përjashtimin e shqiptarve nga të mirat ekonomike, shndrimin e pasurive prallore të vendit tyre në mallkim për qytetarët, e të tjera me rallë. Por më vonë, Organizata e Kombeve të Bashkuara në nenin 2 të konventës ndërkombëtare kundër genocideve të firmosur në vitin 49, përcakton 5 lloje genocidi dhe njëri prej tyre është ai i kalkulimit të kushteve të jetesës që të sjellin shkatrimin e plot ose të pjeshëm të një popullate. Thënë këto miqtë e mi, çdo shqiptar sot duhet pranoj të vërtetën se vjedhjet e pangopura, taksat e larta, shëndrimi i krimit në votë dhe votës në krim, kanabizimi vendit, zëvëndësimi shtetit ligjor me narkoshtetin, shkatrimi institucioneve të kulturës, lirimi nga burgu i bozve të krimit, kapje drejtësis, lufta ndaj opozitës së vërtet, urie fëmijëve shqiptar, gabitja i laçëve të çmurve, nuk kanë qenë keq qeverisje, nuk kanë qenë rastësi, jo dhe jo. Ato kanë qenë kushtet kalkuluara jetësore për nxjerrjen e jetës së shqiptarve, me të cilat Edi Rama te i kaloi edhe pa shikimet e Çubilloviçit. Ai arriti të nxisë emigracionin e vullnetshëm nga Shqipëria të aq shumë shqiptarve sa asnjë pushtues tjetër në histori nuk kishte arritur gjë të tillë. Ja pse Edi Rama, përballë skandaleve të tmerrshme në historinë e Shqipërisë, nuk mban asnjë përgjegjësi, nuk shfaq asnjë pendesë apo shej dhimbshurie. Sepse Edi Rama gjithçka për të e kishte pjesë të agendës së vetë, që nisi sa po mori pushtetin në vitin 2013, sepse Edi Rama ky antishqiptar e do Shqiprin pa shqiptar, dhe nëse ka sot në një shqiptar që mashtrohet nga Rilindja, kur thot se Shqipria është në ditë më të mira, unë i bëj ati një ftesë. Mos dëgjoni denoncimet e Sali Berish, as dhe ato të dhjetra medjave ndërkombëtare, por juftoj dëgjoni vetëm diçka, ndërgjegjen, memorien tuaj, kujtoni pak, se si vitin e tij të parë në pushtet, Edi Rama arrestoi 38.000 shqiptarë të varfër për çështje civile, për fatura 30.000 lekë shëdritash. Dhe fill pas kësaj, Edi Rama realizoi kanabizimin e plot të Shqipërisë me qëllim ndërtimin e narkoshtetit. Të gjithë ju e keni jetuar atë kohë. Të gjithë bani mend si talëshin me shqiptarët, kur ju deklaronin se nuk ka kanabizim në Shqipëri. Të gjithë jemi dëshmitarë se si Edi Rama për zëvendësimin e shtetit ligjor me narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Europë emroi në krye të rendit balos të drogës,
Tahirin Xhafajin, Ballën, korruptohet dhe angazhoj si këshiltar delinkuent me Gonigalin, Koldeon, vendosi lidhje direkte me Sinaloa në Meksikës, vllau i tij Olsi, udhosi klanin e Xhibrakës. Mos haroj miq, bashkë me kanabizimin e Shqipërisë, nisen vjedhjet barbare në të mdhatë historinë e vendit. Shqipërisë ja thithën dhe palcën këto 10 vite. Për të patur një ide të qartë për këto vjedhje, po ju kujtoj këtu se në 11 vite nga buxheti total i shtetit prej 57 miliard euro, 89 miliard janë përdorë për rrogat e shqiptarëve. 47 miliard të tjera janë zhdukur në honet e korrupsionit, me rrugë dhe linë urbane që ndërtohen me çmime 4-13 herë më të shtrejta se sa në Bashkimin Evropian. Disa miliarda euro pasuri publike po vidhen nga rama me Dubai City, portin e Durrësit dhe trafikantët investitor strategjik. Këta bastard zhduken qindra milion euro për një senator që nuk ekziston dhe duman mercenari amniston Erion Velin, vetëm separati ka vjedhur me Edi Ramen. Ilerbeqa arrestohet për 150.000 euro të vjedhura nga fondet e Bashkimit Evropian, një krimin e veritshëm, por ai amnistohet nga Dumani dhe nuk ka akuzë për 300 milion euro që u ka vjedhur shqiptarëve bashkë me Edi Ramen, me sterilizimin, check-upin, laboratorin. Kjo është e tmerrshme. Por pse amnistohen Beqaj, Veliaj, e të tjerë? Pse dënohet Sajmir Tahiri për shpërdorim detyre, ku ai në fakt ka bërë trafik ndërkombëtar droge? Përgjigja është vetëm një. Kjo ndodh sepse koka e tyre krimeve është Edi Rama, sepse drejtësia e re është bërë për zbatue urdhrat e Edi Ramës, për procese politike dhe për të prodhuar statistika kallë për mashtrimin e shqiptarëve dhe partnerëve ndërkombëtar. Sepse drejtësia e re është bërë për të nxjerrë jetën shqiptarëve, duke pritur për një vendim gjyqësor 15 vite, se ajo është bërë për shqiptarëve. Dhe ky është një krim i shëmtuar. Miqtë e mi, gjithë këto zhvillime kanë sjellë një realitet të ri, alarmant për shqiptarët. Vjedhjen me taksa, tatime, prokurime, pasuri publike të miliarde e miliarda eurove. Ato kanë sjellur urinë e fëmijëve, vdekjet e mijëra shqiptarëve për ilaçe. Ato kanë sjellur instalimin, vendosin në Shqipëri, në vendin anëtar të NATO-s, të diktaturës bazuar në aleancën e pushtetit me krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve. Shtrim në votës në krim dhe krimit në votë. Bllokim në rotacionit politik. Sot në Shqipëri, si Rusinë e Putinit, ndiqen dhe përskutohen nga prokuror politik, drejtues të forcave politike opozitare kryesore, kandidatë të opozitës që zgjidhen kryetar bashkie, burgosen, vetëm se nuk plotësojnë interesat mafioze të Edi Ramës. Ndërsa, Edi Rama, rilindësit e tij të shpifur, kanë siguruar të paktën 15 breza dhe në mos më shumë me pasuri prallore të vjedhura shqiptarve. Ja pse Edi Rama kur nuk pranoi një faj apo përgjegjësi për kanabizimin e Shqipërisë, as për miliardat e vjedhura, dhe nuk shfaqi një fije dhimshurie për shqiptarët e vetvrar, për fëmijët e uritur, për të rritë e braktisur, për pensionistët e harruar. Ai, për të hequr përgjegjësin nga vetja dhe ministrat e tij, nuk hezitoj as dhe të shpall mjekët armiq t'i akuzoj për krime kundër njerëzimit. Edi Rama, ti ke bërë krime kundër njerëzimit.
më keq akoma, ke bërë genocid ndaj shqiptarëve, ke nxitur emigracionin e tyre, ke dirama, ke shitur interesin kombëtar për të ruajtur pushtetin tënd, ke dirama, me vllau tënd antishqiptar Vučić dhe armikun e shqiptarëve dhe mbar njerëzimit George Soros, kërkon Kosovës në vitin 2018. Tje dirama, i letës murt pa ilaqe, të rinjt pa tartme, fëmit pa vakë të ushqimi. Tje dirama, mbole vdek shvërin, sole Shqiprin në buzvari, vendi me më shumë vdekje se lindje në vit, për të parën herë në historinë e saj. Kjo është realiteti i këti 10-vjeçari për çdo shqiptar. Kjo vërtet provon se Edi Rama është sjell si një pushtues i egër ndaj shqiptarve, por kjo e vërtet, ky realitet është dhe sfide e madhe, historike, e Partisë Demokratike. Kjo është një betejë e madhe që Partia Demokratike, partia e përmbysjes diktaturës komuniste dhe vendosjes demokracisë, do ta bëj dhe do ta fitoj. Ne do rikthejmë Shqipëri demokracinë. Në betejën tonë, ne shënuam fitoren tonë të parë madhështore, fitoren për të vërtetën, pikrisht sepse ne bëm opozitë të vërtetë. U tentuam më shumë se njëherë azjesimi ynë politik, por ja ku jemi sot, më shumë se kur, Partia Demokratike u përballë në këto tre vite me luftën politike mafioze më të egër, si kur të ishim Rusinë e Putinit, Bielorusinë e Lukashenkos, në përpjekje monstruoze për atë bërë atë si motër të partisë shtetë, për të caktuar asaj kryetarin, për të shkatruar asaj identitetin. Por ja ku jemi sot në këmbë, në të vendosur, në sovran, në të fuqishëm, se kur më parë. Na sekuestruan flamurin, na detyruan të mirrim pjesë në zgjedhje pa komisioner, pa buxhet, pa vul, pa emrin e kryetarit në fletëvotimi, por dolëm të pamposhtur. Sot jemi shumica e kombit shqiptar. Me damkën më të zezë, sot Shqipëria është vendi vetëm në Europë me liderin e opozitës të arrestuar politik, pas një dokument. Kjo sepse Sali Berisha denancoi i pari narkoshtetin, shumë vite për para se atë ta denancionin tjerë. Kjo sepse Sali Berisha kundërshtoi dhe luftoi në 2018 kundër dyshimit kufive të Kosovës, coptimit saj, projektit rusoserb të Ballkanit hapur. Kjo sepse Sali Berisha çdo ditë këto 10 vite ka denoncuar çdo aferë korruptive të Edi Ramës, familjes, ministrave, zyrtarve të tij, por me emër dhe mbi emër dhe korrupsionin ndërkombëtar. Kjo sepse Sali Berisha nuk frenoi bashkëqeverisjen me partinë në shtet të vendosur në marrëveshjen Rama Basha. Kjo sepse Sali Berisha denoncoi kapjen e plotë të drejtësisë nga Edi Rama, drejtësinë e munguar për shqiptarët. Dhe ua them sot këtu se nëse çmimi për të mbrojtur shqiptarët, interesat, dignitetin, sovranitetin e tyre, qenë ka një non grata, qenë ka një arrest pa prova, do t'a bëja prap, jo një, por dhe njëmi herë të tjera, Zoti i bekoft shqiptarët. Zonja dhe zotri, vetëm demokratët e kuptojnë dhimin e luftës që na bënë. Por ne nuk shtrim qafën. Ne qëndruam si shqiptarë që duam Shqipërinë. Ne qëndruam me forcë, me guximin e vendosmëri. Nuk u shitem, nuk u dorëzuam, nuk krijuam parti të re dhe në fund fituam. Fituam betejën e ekzistencës e Shqipërisë me opozitë të vërtetë. Fituam sepse kauza jonë ishte e drejtë. Qëndruam për dignitetin tonë dhe të shqiptarëve,
qëndruam për Shqipërinë me opozitë të vërtet, qëndruam për demokracinë, qëndruam për interesin dhe flamurin kombëtar. Dhe falë kësaj qëndruese, sot një flamur ngjyrë blu, flamur i pluralizmit shqiptar dhe i Partisë Demokratike valvitet mbi korrupsionin, gërmallat e narkoshtetit, mbi vjedhjet, krimin, si shpresë vetme për shqiptarët, duke sjellë kështu fitoren e dytë madhore, shpëtimin e opozitës. Zonja dhe zotri, sot në agun e fitores mbi diktaturën e dytë, ne jemi në misionin më të rëndësishëm, por dhe të vështirë, që na mbetet për të përmbushur. Tani, për çdo shqiptar, jo rilindas, në çdo skaj të këtij vendi, bien borit e luftës për shpëtimin e Shqipërisë. Tani lufta është për flamurin e kombit, tani thirrja është hymni kombëtar nga lufta veç sa i largohet, sepse kjo nuk është një betejë politike, miqtë mi. Kjo është një betejë për fatin e Shqipërisë. Edi Rama është mafia më rrezikshme e planetit, mafia George Sorosit, i ka shpallur luftë flamurit të kombit dhe demokracisë shqiptare. Edi Rama do një Shqipëri pa shqiptar, pa opozit, pa drejtësi, pa kultur, pa dignitet, pa familje. Prandaj kjo luftë kërkon dhe meriton çdo sakrificë nga demokratët dhe demokratët shqiptar. Për një Shqipëri të shqiptarve, për familje solide, për shteti ligjor, demokracin, prosperitetin, integrimin në bashkimin europian. Por kjo luft nuk do të luftohet dhe nuk do të luftohet vetëm nga Partia Demokratike. Kjo luft është luft e çdo shqiptari, prandaj kushtrimi im sot shkon për çdo parti politike opozitare, tradicionale apo të re qofshin, për shoqërinë civile dhe mediat, për veprimtarë aktivistë, të gjitha fusha.